Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Përdoreni për 3 ditë rresht këtë recetë nëse dëshironi të liroheni një herë mirë nga kolesteroli. Studimet e fundit kanë treguar se ky ilaç i vjetër natyral mund të përmirësojë ndjeshëm presionin e gjakut dhe të reduktojë nivelet e larta të kolesterolit. Nga se përbëhet kjo recetë? Shumica e përbërësve janë të zakonshëm, kështu që nuk keni pse të harxhoni para, pasi mund t'i gjeni ato në shtëpi. Një udhëtim i shkurtër në dyqanin ushqimor është më së mjaftueshëm. Për të bërë këtë ju duhet një hudhër, xhenxhefil, musht molle dhe lëng limoni. Përveç kësaj, mjalti organik mund të shtohet dhe mundësisht i prodhuar nga bletët e zonës. Gjëja e parë që duhet të bëni është të përgatisni siç duhet të gjithë përbërësit. Fidhoni duke qëruar hudhrën me një copë xhenxhefili dhe pastaj vendosni në një tas. Shtoni një lugë çaji me udhëtimove, lëng limoni dhe mjalt në të njëjtin tas dhe në fund ruajini për zgjerje në frigorifer për 5 ditë. Pas 5 ditësh mund të filloni të merrni mjekimin tuaj natyral dhe do të gëzoni të gjithë përfitimet shëndetësore që mund të ofrojë kjo përzierje. Ju duhet të merrni një lugë përpara çdo vakti dhe jo më shumë se 3 në ditë. Pas një jave konsumim, ju mund të shkoni lehtësisht për një test gjaku, ku do të habiteni kur të normalizoni presionin e gjakut dhe kolesteroli juaj do të ulet ndjeshëm. Kolesteroli i lartë mund të çojë në sëmundje të zemrës, të cilat mund të jenë fatale për shëndetin tuaj nëse ato lihen pas dore dhe nuk trajtohen në kohë. Sëmundjet e zemrës janë shumë të dëmshme për organizmin ton. Kolesteroli mund të ulet duke bërë ndryshime dietike, siç është zvogëlimi i yndyrës të ngopur, por duke përfshirë edhe ushqime të tjera në dietën tuaj. Ushqimet të cilat do ju ndihmojnë më shumë janë soja. Ushqimet e sojës janë plot me proteina, vitamina dhe minerale dhe janë më pak yndyr. Arrat. Arrat janë të pasur me proteina, vitamina E, magnez dhe kalium dhe përmbajnë sterole natyrale, të cilat ushqejnë të tjera bim që ndihmojnë në mbajtjen e trupit të shëndetshëm dhe largojnë sëmundjet. Tërshëra dhe elbi. Tërshëra dhe elbi janë të pasur me një lloj fibre të quajtur beta-glukan, që mund të ndihmojnë në uljen e kolesterolit. Kur beta-glukan konsumohet, ajo formon një gjel që lidhet me kolesterolin dhe bie në zorrë. Kjo ndihmon në kufizimin e sasive të kolesterolit që absorbohen nga zorrët në gjakut. Ushqime me sterole dhe me stanole shtesë. Sterolet dhe stanolet janë kimikate të bimëve që absorbohen nga zorrët në qarkullimin e gjakut dhe bllokojnë disa kolesterole nga absorbimi. Konsumoni fruta dhe perime. Fruta dhe perimet janë të larta në vitamina dhe minerale dhe kimikate bimore, të cilat ju ndihmojnë të qëndroni të shëndetshëm dhe parandalojnë sëmundjet. Ato përmbajnë pak ose as pak yndyrë dhe janë gjithashtu të larta në fibra, disa prej të cilave mund të ndihmojnë në uljen e kolesterolit. Ushqimet e pasur me yndyrë të pangopur. Zëvendësoni ushqimet e larta me yndyrë të ngopur me ushqimet e larta me yndyrë të pangopur, të tilla si vajrat bimor, avokadot, arrat dhe peshku. Duke konsumuar këto ushqime rregullisht, ju do të përmirësoni cilësinë e gjakut tuaj dhe do të ulni një herë për gjithmonë sasinë e lartë të kolesterolit në gjak. Është e rëndësishme që të keni gjithashtu edhe një dietë strikte në mënyrë që të përmirësoni ndjeshëm cilësinë e jetës suaj dhe të mos vuani më nga kolesteroli i tepërt në gjakun tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Kolesteroli i lartë i gjakut është një faktor kyç që mund të cëjnojë jetën e një personi, por gjithashtu mund të prisë edhe cilësinë sistemin tuaj të qarkullimit të gjakut. Sipas kërkimeve shkencore, nivelet e larta të kolesterolit shkaktojnë eliminimin e indeve ndërlidhëse të kockave. Gjë e tillë mund të shkaktojë edhe osteoartrit, një lloj i veçantë i sëmundjeve të artritit që ndodh kur indet e kockave shpërbëhen dhe dobësohen ndjeshëm, të cilat mund të çojnë në sëmundje të rënda ose degenerim të kockave. Kolesteroli është një substancë ngjashme me dyllin që prodhohet nga mëlçia. Ai është i rëndësishëm për disa hormone në organizëm,
Kolesteroli është i nevojshëm për lëkurën dhe parandalon tharjen e saj. Kolesteroli ka ndikim edhe te imuniteti. Kjo substancë ngjitse përthith toksinat dhe i nxjerr ato jashtë. Kolesteroli ndahet në dy kategori. Ai me lipoprotein me dëndësi të ulët LDL, që është i keq, dhe ai lipoprotein me dëndësi të lartë, i cili është i mirë. Kolesteroli LDL përmban më shumë yndyrë se protein dhe kthehet në acide yndyrore në gjak. Kolesteroli HDL luan rol në transportimin e hormonave dhe përpunimin e toksinave nga mëlçia. Kur ushqimet përpunohen, ato dëmtohen nga radikalet e lira dhe oksidohen. Kolesteroli kështu bëhet më i ngjitshëm dhe mbetet në shtresat e brendshme të enëve të gjakut, duke shkaktuar inflamacion. Kolesteroli kontrollohet duke ngrënë ushqime të pasur me antioksidantë. Ushqimet që duhet i konsumoni nëse vuani nga kolesteroli në gjak janë: tërshëra. Ky tërith është i pasur me fibër të tërheqme, të cilat mund ta gjeni edhe te mollët, kumullat dhe dardhat. Sipas të dhënave, fibrat ndihmojnë organizmin të mposhtë për thithjen e shumë kolesteroli. Avokado. Avokadot përmbajnë yndyrna mono të pangopura, të cilat mbajnë nën kontroll nivelin e kolesterolit të keq. Elbi. Ky drith është shumë i pasur me fibër. Ai mund të gatuhet dhe të konsumohet në mënyrë të ndryshme dhe as pak të mërzitshme. Arrat. Arrat ofrojnë acide yndyrore mono të pangopura dhe poli të pangopura, sidomos nëse konsumohen të pagatuara. Vaj ulliri. Ky vaj është një burim i shkëlqyer yndyrnave mono të pangopura dhe acideve yndyrore omega 3, të cilat rrisin nivelin e përthithjes së kalciumit dhe ndihmojnë në ruajtjen e dëndësisë kockore. Salmoni. Peshqit si salmoni dhe sardelet janë të pasur me acide yndyrore omega 3, të cilat ulin rrezikun e sëmundjeve të zemrës, duke përmirësuar kështu edhe cilësinë e jetës. Kolesteroli është një lloj yndyre e domosdoshme për funksionin e trupit, që prodhohet nga 2/3 e mëlçisë edhe nga ushqyerja. Ajo është i pranishëm në sipërfaqen e brendshme të qelizave, duke dhënë atyre fleksibilitet dhe fuqi, si dhe duke i mbrojtur në të njëjtën kohë nga veprimi radikaleve të lira, të cilat mund të jenë agjente të jashtëm veprues. Ekspertët e shëndetësisë thonë se ekzistojnë dy lloje të kolesterolit: kolesteroli i mirë HDL dhe kolesteroli i keq LDL. Ky i fundit arrin të bllokojë gradualisht arteriet, duke formuar në brendësi të tyre pllaka gjaku toksike. Dieta e varfër ushqimore, stresi, trashëgimia gjenetike, sëmundjet e caktuara, sëmundjet e veshkave dhe tiroideve, hanpirja, konsumimi i alkoolit, hipertensioni, diabeti, mbipesha, janë të gjithë faktorët që e bëjnë aleancën për kolesterolin e tepërt, duke rritur rrezikun për sëmundjet kardiovaskulare. E qënë se kolesteroli lartë depozitohet në arterie, qarkullimi i gjakut fillon të ngadalsohet, pasi ndërpritet furnizimi me oksigen, çka sjell më pas dhimbje të forta koke, dhimbje ekuilibri dhe ndjesi të hershme për të vjedha. Niveli lart i kolesterolit në organizëm ndikon drejt për drejt në një ndër shqisat kryesore, siç është ajo e të parit. Njerëzit që vuajnë nga kolesteroli kanë irritim të vazhdueshëm të syve, të cilat çuditërisht marrin një lloj hije të verdhë, që vesh bërthamën, si dhe shikon më turbull. Nëse vuani nga kolesteroli do të keni dhimbje në krahror. Kolesteroli lart në gjak bën që arteriet të punojnë më shumë, e vështirësuar gjakun për në sistemin e hapur të qarkullimit. Si rjedhoi, rrezikohemi të kemi tension të lartë të gjakut dhe shtrëngime thershte në gjoks. Në shumë raste, për persona të cilët kanë nivele të larta të kolesterolit në gjak, kanë edhe probleme serioze me lëkurën, si bolla të mëdha të kuqe në pjesë të ndryshme të trupit, të cilat mund të kenë edhe kruajtje dhe zona të inflamuara. Nëse nuk trajtohet, kolesteroli mund të sjellë shumë dëme në organizëm. Kolesteroli është substancë e dyllit, të cilën e prodhon trupi për të mbrojtur nervat, për të krijuar rindet e qelizave dhe për të prodhuar hormone të caktuara. Mëlçira juaj e prodhon këtë kolesterol që i duhet trupit tuaj. Trupi juaj furnizohet me kolesterol edhe nga ushqimet që ju konsumoni. Kolesteroli i tepërt mund të ketë ndikim negativ në shëndetin tuaj të përgjithshëm. Niveli lart i kolesterolit dallohet varësisht nga rreziku i sëmundjeve të zemrës. Zakonisht nuk ka simptoma të posaçme të kolesterolit të lartë, por mund të keni shqetësime të vazhdueshme
të cilat, nëse nuk i trajtoni, çojnë në degradim dhe sëmundje më të rënda për sistemin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.